Mirëpërshëndes të gjithëve, në emër të organizatorit të festivalit gjithkombëtar të lahutës këtu në Deçan 2023, në edicionin e dytë të këtij festivali, njëkohësisht në ditën e tretë të festivalit të si vjetëm, ku dy ditë të para ishin me aktivitete të shumta dhe aktivitete tjera tradicionale tona që janë gjatë historisë sonë gjithkombëtare ndër shekuj dhe ndër mi vjeqar. Dita par e festivalit ishte me plot aktivitete punime mjeshtër artizanal, punime të veglave, njëkohësisht edhe rite tjera të traditës sonë shekullore. Dita e dytë e festivalit, nata e mramshme, ishte me aktivitete artistike, ku para audiencës, para TV-ve, paraqiten shumë vlerat e tyre, shumë lautar dhe artist tjerë të veglave, prapë thëm tradicionale veglave muzikore shqiptare. Jemi këtu në ditën e tre, në një formë tryeze, në një formë e bashkërendimit të aktiviteteve dhe formulimi për mbledhjet të gjitha këtyre aktiviteteve që ishin për 3 ditë më radhë. Që në fillim, do të përshëndes gjithë pranishmit që jemi këtu, duke filluar nga profesori Shaqer Hasi, nga studiusi Fatun Mehmetaj, nga kompozitori dhe profesori Krishnika Liçkaj, Januzi, Bacaj Suf, edhe fëmite vegjelen veçati unë e i përshëndes djallin e Demali Pozhari, Ibrahimin me rrethin e ti edhe familjar, për mduket edhe shoqëror. Këtë përshëndetje unë baj, duke logaritur edhe Drenushën, edhe Nazmi Ajdorin, e bej në emër të organizatorit, që sigurisht që komë nga përshëndet edhe organizatori i festivalit, që është Oje që dërvi shoqa në bashkërendim me komunën e Deçanit, e drejtori i saj që është Mustaf Ramaj. Po njëkohësisht përshëndetin e gjithë neve, sepse i datori edhe fajtori në thojza për këtë takim tre ditor, që jemi bashk është Mustaf Ramaj, që me punën e ti të madhe ka bo që na tri ditë të shpalosin vlerat mirë filta të traditës sonë shëgullore. Mustaf, andej që jemi bashk, edhe i uroj punë të marë edhe në takimin e sotëshëm. Nëse ke 2-3 fjallë, është rendi në në përshëndet. Ju përshëndes me gjithë zamër. Po. Ne kem ti të rritnera, Krishnikit, Fatonit, Shasja, një uzet i Sufit, që edhe shkëllqim një monit. Gjithashtu e përshëndes Gjelal tjetën, Milionitin, si s'ne u kanë do në kanë vonë një në të mes shumë të madhe. Une, rrëth historiatit festivalit, kemi folë shumë, pronë. Jemi mendimet, une, së disha kursy vetë për fjallëve, shka të kini më thonë ju, po ka ma qef, mjë në ju, së une më folë për veti. Edhe ka lëpë shumë mirë, falim dirit. Falim dirit. U kërru, mirë së ardi. Falim dirit, Zotin Mustaf. Njëkosisht, une, edhe njëra për shëndesh televizionin atë dhe që vazhdimisht me Zoti Gjelalin dhe Leonitin nga përcjell këta aktivitet dhe aktivitetet tjera kulturore, po njëkohësisht edhe pronarët edhe Bella Resort që nga ka ofru një komoditet edhe një ambient ka së të bukur të Bellane vjetër të historisë shqiptare. Po asë gjatë shumë me formalitete, neve një audiencë e vogël, interesante, po edhe shumë karakteristike dhe veçan, kemi përgatit disa punime, mund të them, ose kumtesa edhe shkencore, po se po, që do të lexohen para nesh, e sigurisht që e kanë rrugën që të lexohen edhe në vendet tjera, ose në tubime tjera, ose në përbërje tjera të tubimeve të karakterit tjilë. Zoti Fatun Mehmetaj, studius, pasionanti kulturës, aktivisti madhë, ishë luftetar, veterani u shtu islimtarat Kosovës, e tjera tjera shumë epitete, po i ke majtë edhe i mbanë me fuqin tonë edhe me nëjërën tonë. Atëherë, fatën fjalla për juve, ne tjertë kemë obligim me ndëgju edhe me për cilë, sigurisht që tema ime sot është veprimtaria e lahutarve të Deçanit në rrethin. Eposi heroik shqiptari Krishnikëve është ndër të paktat epose që jeton edhe sot e kësaj dite, si një cikël i gjerë poetik,
sa i lasht e madhështor nga ana ideore e artistike, aq edhe kompleks e kompakt nga ana gjysore. Lahutarët bashkë me këngët e këshnikëve dhe eposin shqiptar, të cilin e rujtën dhe përcollën prej një brezi tek tjetri, e përbejnë visarin me çmushën të folklorit dhe të ditës tonë. Kjo krijimtari paraqet një pjesë të fizionomisë tonë kombëtare. Lahuta, lahutarët, këngët e këshnikëve dhe eposin përgjësi meriton të promovohet në programet elitare të shërbimit kulturor të njerëzimit. Sepse përfaqëson një prej të shërbimeve folklorike shqiptare më të hershme. Për ta mbajtur të gjallë lahutën dhe këngët epike në përgjësi në Deçan po vazhdon festivali i lahutës, edicioni i dytë nën organizimin e OJC Dervish Shaqa dhe nën patronatin e komunës së Deçanit të zotni Bashkim Ramosaj, drejtorit dhe iniciatorit të këtij festivali zotri Mustafa Romaj. Shumë njerëz u befasuan me lashtësinë e postit tonë ndër shekuj. E në anën tjetër, në rrethet të ndryshme shkencore, u bën polemika të rrepta që kishin karakter rrëmbys dhe përvetësues. Por vlerat e epostit shqiptar janë pa kontestueshme. Në këtë aspekt, në komunën e Deçanit me rrëthin, janë rujtur të fresta disa rite që u përcollën me këngë. Ato janë shumë të vjetra, më shumë se 1000 vjet. Të vjetra janë edhe këngët malësorçe, këngët e vajtimit, këngët e çobanisë të quajtura bajtore, e këngë tjera si ato të kapuçave, ritet e dasmës, kanaxhecit e tjera, zanafilla e të cilave është qenë nga koha e paganizmit. Për shumë kohë në këtë trev janë kënduar edhe këngë me lahut, janë luajtur e luhen vallët e dugaxhinit, këngët me fyll e kavall, disa melodi baritore të kënduara me flet e mjete tjera të marra nga natyra që janë shumë më të vjetra, ndoshta edhe para ilira. Nga kjo del se lahuta tek ne është përdorur shumë para ardhes së slavëve në Ballkanin Perëndimor dhe shumë kohë para ardhes së osmanëve në Shqipëri. Për ta saktësuar këtë të dhënë për origjinën e lahutës që është përdorur në përkohë shekuj në trevat shqiptare nga shqiptarët, ka folur edhe Pjetër Bogdani në veprën e tij Lamberci, Hahni e studius tjerë. Ndoshta kjo është edhe arsyeja që cikli i këngëve të këshnikëve dhe lahutarëve tek shqiptarët ende bën jetë aktive. E kjo traditë vazhdon edhe tek ne në Deçan. Lahutarët junior e kanë filluar rrugtimin e tyre. E Mustafa Rama po e vazhdon traditën e eposit dhe lahutarit të kësaj ane. Ai, posë që këndon këngë me lahut, është edhe vetë krijues tekstës dhe mjetë dhe mjeshtër i gdhendjes së lahutave. Nga ky brez i këngëtarëve që këndojnë me lahut, duhet përmendur edhe Janus Mushkullaj dhe të vllajën e tij, Syl Mushkullaj. Por në këtë mes duhet përmendur edhe mentor Tahiraj nga Dashinoci, lahutar i ri, por edhe ndërtuesi vegla muzikore që po vazhdon rrugën e Mustafës, Janunzit dhe lahutarëve tjerë të kësaj treve. Pra, lahuta është pjesë e pandashme prej këngëve të këshnikëve dhe gjatë gjithë shekujve ka qenë shoqëruese e këtyre këngëve. Kjo do të thotë se roli i lahutës është i pazavendësueshëm karshi vegla tjera muzikore të folklorit tonë burimor. Ky instrument që është i pandashëm nga këngët e këshnikëve mbetet vegla muzikore me dashur dhe ndër me të vjetrat
që i përdori poplu ynë ndërshekuj. Gjithmonë e shofim në duart e rapsodve zbukuruar her me kokdhije e her me figurën e gjarprit që ka qenë totem i familjeve shqiptare. Edhe Homeri, poeti epik legendar i Greqisë së lashtë, mësojnë nga rapsodët që këndonin në lahut për të shkruar historinë e Iliadës dhe Odiseu. Por, edhe Gjers Fishta u frymzua dhe mori shumë nga rapsodët për të shkruar veprën e lahutës së malësisë, që mbetet epopeja e parë e letërsisë shqiptare, por edhe Fishta epiku më i madh i shekullit 20. Rapsodet e Deçanit me rrëthin i kënduan, por edhe i rujten këngët epike dhe historike të cilat i përcollën prej gjeneratës së vjetër tek brezi i ri i këngëtarëve të kësaj treve. Se këndemi në kohrat të vjetra të mesjetës së hershmër, por edhe të mesjetës së vonë, këtu këngë duke i përfshirë këtu edhe epe të ndryshme u kënduan me lahut. Nga kjo del se kjo vegël është përdorur nga shqiptarët prej shekujsh. Këto të dhëna i vërtetojnë edhe shumë skulptura e gjëra tjera arkeologjike nga koha e Ilirisë e gjerë në ditët tona. Eposi shqiptar në Trevën e Deçanit kishte një traditë të hershëm. Në kohra të ndryshme u dalluan lahutar që kanë kënduar me lahut, por që kanë qenë edhe rapsod të dalluar, kriju skengesh, por edhe ndërtust pasionuar vegla muzikore. Në mesin e tyre duhet përmendur dervish shoqen e Lukës, kryer rapsodin e shqiptarisë i cili u mësua qysh në rinin e hershëm t'i binte lahutës, të këndonte këngë kërshnike, por edhe t'i ndërtonte veglat muzikore me shumë precizitet. Bashkë me dervish shoqen, këngën e kërshnikëve i këndonte edhe Zenel Ademi i Lukës. Tjetër lahutar i njohur i Deçanit me rrëthin ishte edhe Isuf Asmoni i Vishajve të Belegut, i cili ka kënduar me lahut afër 40 vite këngë të kërshnikëve. Pastaj, Deligje Mojli i Haklajve të Isniqit, rapsod i formuar, kryu si këngëve dhe këngëtar i njohur me lahut. Në vazhde në ciklit lahutarve të Deçanit me rrëthin, duhet përmendur edhe Haxhit Tishukun e Maliç Tishukun e Isniqit, Fazli Hazirin e Kuklecajve, Gjemal Haradinajn nga Glogjani, i njohur në gjithë kahinën dë Dogaxhinit për këndimin e këngëve të kërshnikëve. Në rujtën e traditës së këngëve epike legjendare në Trevën e Deçanit ka kontribuar edhe Brahim Uka dhe Ramademi nga Elbusha, që të dy kanë qenë rapsod të kompletuar veçanërisht për këngët malësorqe dhe këngët të kërshnikëve me lahut. Din Ahmeti Iratishit është një tjetër lahutar i Deçanit, i cili dinte shumë këngë kërshnikëve, por edhe i binte mirë lahutës. Pastaj, Latif Qaushi i Mushkullajve nga Deçani, që këndoi me lahut afër 30 vite. Këngët të kërshnikëve dhe eposit në përgjithësi i kanë kënduar me pasion dhe dashuri edhe Dëmush Avdyli i Vokshit, Ram Lëçani nga Dubrava, Mehmet Alia i Beles, Hamde Komunin nga Mazniku i Dushkajes, Sadik Ram Doda nga Mazniku, i vllaj i Bajrush Dodës e të tjerë, të cilet i rujten dhe kultivuan me fanatizëm këngët e folklorit dhe ato të eposit si vlerat pa kontestueshme të kulturës tonë shpirtërore dhe materiale. Edhe Bajram Rajku tha që rapsod i dëgjuar i Deçanit me rrëthin i ka kënduar shumë këngë me pasion, këngët e kërshnikëve me lahut, sikurse edhe
Sahit Sejt Gashi, që i takon brezit e lautarve me spikator e talentuar të komunës Deçani. Më sa kam vrejtur, rapsodet e treve se Deçanit më rëthin, qen nga mosha e re e tyre e derin plishrin e thell, ju kanë kënduar në lahut qifteli e sharki, heroizmave të trojeve shqiptare e trimave të cilet kontribuan për lirin e trollit vet. Vargu i këngëtarve të Deçanit me rëthin që kënduan me lahut i bashkangjitet edhe i besh gërvala nga Duboviku, lahutari mirë, si kurse edhe Daut i besh gërvala për nga Duboviku i cili këndoj me pjetet këngët epike me lahut në variantin e vjetër. Deçani me rëthin ka pas shumë rapsod shqiptar që për një kohë të gjatë kënduan këngët me lahut, madje prej tyre morën shumë këngë, vargje e shënime edhe studius të huj e shqiptar. Në mesin e tyre është edhe Zenel Sadria i Prilepit, lahutar i njohur në Deçan e Mexher, prej të cilit studiusi i epikës dhe mblerësi i këngëve epike Lordi Milem Peri i ka marrë mbi 20 këngë epike. Ai ishte lahutar me repertuar të gjerë, u rrit bashkë me këngën e lahutës. Me këto për masa ishte edhe rapsodi tjetër, Alimeta nga Isnici, pashtu lahutar me nam i komunës e Deçanit, për të cilin mund të themi se u takon për masa gjithë këmëtare si lahutar për kohën e ti. Ka kënduar me Qër Hysin, njërin ndër lahutarët me nëzën, i cili ishte edhe mësus i Sali Uglës, Uglaninit, njërin ndër lahutarët me të njohur shqiptar nga Ugla. Lordi ishte profesor i Universitetit Harvardit në Cambridge të Shebave, studius dhe mblesi e posit këshnikve, i cili mori shumë këngë e vargje nga eposi shqiptar në vitin 1937. Në mesin e tyre edhe nga Alimeta, prej të cilit shënoi edhe një cikël të këngëve epiko-historike. Nga kjo del se eposi shqiptar e shtrujtur vetëm thellësin malore dhe rjore të vendit. Ai është mbajtur gjallë nga rapsodet e lautarë të këtëranve duke i rezistuar pushtuzve të shumët ndër shekuj. Prandaj, edhe organizimi që ishte dje dhe sot është vazhdimësi e jetë gjatësis të kësaj pasurie kaq të madhe popullit ton. Faleminderit. Shumë faleminderit që na pranuat në këtë mbledhje.
Ishte shumë kënaqësi. Faleminderit juve, fëmijëve, gjithëve pjesëmarrëse. Gjithashtu falenderojmë edhe Zotin e shtëpisë që ka kriju këto kushte të mira për ju e për neve që vim e shëtisim. Faleminderit shumë. Paraprakisht e falenderojmë studiusin Deçanas, Fatonin për kumtesën, për punimin, për prezentimin e një realitetit historisë gjithë shqiptare, Deçanit me rrethin. Edhe jo rastësisht ky organizim, kjo ngjarje kulturore ndodh në Deçan, se Deçani ka pas vlera, pa minimizu, pa marrë hise të tjerëve, të flasim për Deçanin, ka pas vlera, ka vlera dhe do të ketë vlera sigurisht në të ardhme. Profi Shoq, edhe ju Profi Krishnik, edhe të tjerët Januzi, që kemë diçka me fol rreth punimit, ta bëjmë bisedë edhe interaktiv pa, për punimin që e prezentoj Fatoni, se kemi diçka me shtu, me sugjeru, me komentu, është konë mirë, është konë jo, me kritiku nuk mendoj që kemi dhenë se, sepse e ke punu sakta dhe ke punu shumë, po me komentu, me unë për veten time, kom su shumë, jo marë pak me këtë problemati, me lautar dhe lauten edhe në Deçan, edhe pak me gjerë, po besonin nga punimi i gjerë i Fatonit që e ka rapsodet Deçanas, që e ka një liber që e ka botu, një botim të rritë, e që unë e këm posë fotin të kemë dorë dhe para botimit edhe pas botimit, edhe nga kumtesa sot me kom su shumë gjona treja për realitetin tonë dikur. Sepse, ndoshta edhe shumë ofër i këm posë dhe personoje, me lauten edhe me kongën e tyne, që në të kalume, nuk kom dëgju për ta, ose nuk kom arrit me imsu nga ta frëmit i mi, ose nga jeta ime që edhe i thamë profesionale sa do kudo. E Fatoni ma të punimin e ti, edhe sot, edhe librin e botimin e librit, ka pru informacione shumë të reja që janë në interes dhe qanit, edhe në interes të Kosovës edhe me gjerë për traditën tonë dikur edhe për lautën si histori e përbashkët e popullit tonë. Falenderit Fatoni, dhe të uroj punë të marë edhe sigurisht e s'ki munal me punime tila dhe me botime tila. Nëse jo, atëherë fjallin japim profesorin dërru, kompozitorit e nivellit kombëtar, edhe ndërkombëtar me vepra tuja, edhe tradicionale, po edhe me vepra tuja klasike e bashkohore në sigurisht. Profesorit Krishnik Aliçkaj. Është natyrshme prej folklorit të Rrjetë Gjithçka. Andaj na takon me folë për lahutën edhe për folklorin edhe mandej deri ku të mundem me shku me muzikë profesionale. Unë do të flas pak për lautën si instrument edhe të pak gjana praktike, kurse atë pjesën tjetër me zëllat e tha profesori Fatoni, kështu që mundohem ta kompletojmë gjitha aspektet. Lauta është, dim që është një instrument original dhe shumë i vjetër, edhe shumë e rëndësishme që kjo instrument të ruhet mas i rujt dherën e ditët tona, do thotë mendoj që duhet të ruhet në vitet dhe në dekadat apo edhe shekujt e ardhshëm. Dhe mënyra më e mirë se si të ruhet lahuta është që ajo të përdoret, do thotë të përdoret në praktik. Me përdorimin e saj në popull, vetëve ajo ka jetë gjatësin më të gjatë, do thotë në popullin tonë. Ajo që bën lahutën karakteristike për originalitetin e saj është se prej që ekziston si instrument, nuk ka pësuar ndryshim, do thotë duke u nisur nga fakti se instrumentet tjera zakonisht shkojnë duke u zhvilluar, duke u avansuar si në formë, si në akordim, si në krejt gjanat në profesionalizmin e tyre, si që është për shembull violina dhe instrumentet tjera harkore, ose edhe instrumentet tjera, për shembull si që është piano, që është instrument pasars i qembalës, dere ka orë në ditët e sotme. Lahuta e ka pjesën, muj me qujtë pjesë pozitive, për arsye se nuk është, në tëtë nuk apsu ndryshime, ka rujtë originalitetin e vetë, dhe është rëndësishme që disa gjana me gjithatë të mbesin originale dhe nuk mos të avansohen më tutje, dhe kjo është pikrisht karakteristike për lahutën. Sigurisht që lahuta
në fillim, po edhe sot përdoret më shumë si instrument solo ku këngëtari vet interpreton edhe vet i bjen lahutes, por ajo mund të trajtohet edhe në forma tjera, do thotë edhe në zhanre tjera lirisht mund të futet, është instrument karakteristik, por kuptohet që duhet të përdoret me maturi nga kompozitorët dhe nga orkestrusit. Ajo gjen përdorim për post në muzikën folklorike, mund të përdoret si sekuenca të shkurtra dhe shumë bukur edhe në zhanre tjera, në muzikën populore, arktuse, në rock, edhe në muzikën moderne, sot R&B ose zhanre tjera, duke do të thotë deri tek muzika simfonike, muzika klasike, në të cilën unë konkretisht vetë kam përdorë në disa vepra të formacioneve mjaft të mëdhoj, do thot mjaft voluminoze dhe rrte veprat vokalo-instrumentale. Përdorimi i saj në këto zhanre sigurisht që duhet të jetë i natyrshëm, ti krijohet një ambient, një shtrat, do thot të lidhet natyrshëm me ato zhanre muzikore. Gjithashtu saj përket shoqërimit, përmënoj përdorimit të harmonisë, lahuta mund të përdoret me një harmoni të thjesht, më i me quajtë modale, po nuk përjashtohet edhe harmonia moderne e shekullit 20, por gjithsesi duhet të ruhet originaliteti i saj dhe kjo të bëhet një, do të thotë bëhet një bashkëdyzim i natyrshëm dhe shumë i ngrohtë. Sa i përket tonalitetit në të cilat lahuta përdoret, ajo varet nga masia e saj, por sigurisht që i ka disa nota më të përshtatshme, mund të përdoret nga nota G oktavës vogël deri në notën D të oktavës ne, edhe pse rrethingullit A apo H është më përshtatshme. Ambitusi i saj nga lautarët, do thotë këngëtarë që vetë kanë interpretuar dhe kanë këndu, është deri në intervalin e kuintës, intervali i kuintës i përfshin në distancë prej 5 tingujve, pra teli, zbrazë dhe 4 gishtërin të formojnë tingullin numër 5, por unë mendoj që mund të zgjerohet ambitusi edhe më shumë se sa në 5 tinguj me lëvizjen e dorës do thotë më poshtë dhe kjo besoj që duhet të ndodhë në sidomos nga lautarët instrumentistë do thotë që janë më virtuoz dhe që janë më kërkues edhe pse këtë gjë mendoj që lautarët e vjetër ndoshta nuk do ta kishin përkrahur por ne si kompozitor me gjithatë i shohim gjanat pak më larg. Gjithashtu, përmendoj sigurisht që gjithmonë duke i rujt nuancat e melodisë karakteristike që i ka lahuta. Ajo gjithashtu mund të shkruhet edhe me nota, të cilën e kam shkruar edhe vetë, në partiturë originale, ashtu sikur që tinglan lirisht, do thotë mund të shkruhet shumë original në partiturë. Mund të shkruhet në masat e caktume, në masën 3-4, 4-4, 7-8, gjana tjera, e lojet e masat tjera, Për gjithashtu mund të shkruhet edhe si muzikë aleatorike, ku është një muzikë që përdoret në shekullin 20, ku interpretit jep liri në aspektin ritmik që të improvizoj, por gjithsesi duhet me qenë një aleatori e kontroluar dhe logjike. Tingulli i saj është shumë i veçantë për shkak të alikuotëve që ajo i prodhon me lëvizjen e harkut, me një tingull pak si të ngritur, dhe flageoletët që i dëgjohen si në prapavi që bëjnë këtë tingull mjaft karakteristik. Dhe njerëzit që dëgjojnë për herë të parë ose që janë mësu me ndëgju instrumente standarde, kur ndëgjojnë lauten me gjithatë e kanë një reagim tjetër, së është një tingull pak më i veçantë. Akordimi i lahutes ku ajo shoqërohet me instrumente tjera, sigurisht që duhet të bëhet akordimi i sakt në notën, në tonikën, në notën finalist ku ajo startan. Gjithsesi do të interpretet duhet të kenë kujdes në akordimin e saj, kur është në shoqërim. Kurse pjesa tjetër interpretimit të melodis, me gjithat lauta e ka melodin dhe rrugën e vetë, e cila është dhe e natyrshme dhe është tinglon shumë më bukur që është jashtë temperimit të zakonshëm. Thot ka të saj për këtë lahutës, si instrument, si përdorim, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Vazhdim profesorit Shoc. Fjales tone, fjalimit ose kumtesis, edhe me ishtu, edhe me heqë, edhe me lavdu, du të me pas kompetencë. E unë nuk mendoj që uxoj me umarë, po për mu personalisht ke shumë i kuptushme, edhe shumë i afërt e qasëshme,
fjala juaj. Unë falenderoj për prezencën edhe për kumtesën edhe për angazhimin tënd. Ton edhe jo të thotshëm, po për angazhimin tënd që e bën vazhdimisht, sidomos në sferën e rujtjes traditës me lahut dhe instrumente tjera popullore, se për kompozitor bashkëkohor e dimë që ke shkollë shumë, po këto të tjera ti ke shumë afër edhe i ke me berat të popullit. I ke në traditën shumë interesante me aspektet aftësitë dhe mundësitë e lahutës në përdorimin me mjeshtri dhe me një profesionalizëm të veçantë ka rritë që në veprat të veta në momentet do të thosha kulminante që ka pas caktume ka angazhu lahutën. Në shpjegoj jashtëzakonisht mirë se tek lahuta dhe tek frymorët është shumë e rëndësishme tek ambitusi, është gjatësia e instrumentit. Se lahuta është shumë bukur profesore që është e kufizume tek e fundit, është instrument me një tel. E një të ndodhët tek frymorët, se sa do të arrin të nalsinit, ambitusi sa e varet nga fylle, apo kavalli, apo spua, apo dishka, varet këtë pe gjatësis për mjeshtrit. Po dhe Mustafa Bafsari që nga ka ftuvo dhe po kontribuan, që nga ka këty pas një periudhe vërtet të gjatë që gati lahuta pat fillu, jo të harrot, por të kaloj në muze. Dhe tek popuj tjerë lahuta vërtet është, ose shumë instrumente kërështi lahutës, popuj të tjerë të zhvilluan, instrumentet e tynet përhershme i kanë në muze. Dhe ata mund të shikojnë fëmijët e tyre ose njerëzia mund të shikojnë vetë në muze. Për fat të mirë, te ne këtu, po thamë edhe se Kosova si region i vogël, ka arritur që her pas herë, qofshin instrumente tradicionale, lahutën, çiftelin, sharkin, fyllin, gajdet, ti ketë prezent në jetën e përditshme në gëzime. Unë do të ndalesha pak për zonat të cilat e kultivojnë lahutën, ose e kem gjetë lahutën ndër dekada. Janë zona, jo të gjitha zonat shqiptare, qofë në Shqiprinë, Maqedoninë, Kosovë, që e gjejmë lahutën. Ato kë e gjejmë lahutën, janë zonat përcaktume, për shumë, ja Rafshi, Dukagjinit, me Veriun e Shqipërisë, ato në shkojnë në bashkëkohëtim me Çiftelinë, Sharkinë edhe lahutën. Po, është karakteristikë se në këto zona gjejmë edhe valët. Shoqërohen edhe me valët. Kemi valët njëshe, dyshe dhe valët mandej katërshe e të tje. Ato pastaj kalojnë e koreografi. Por në ato zona ku janë të ralla, ku e kemi Çiftelinë, Sharkinë, lahutën, gajdën dhe valzimin. Ndërsa, disa zona këto nuk i kanë. E marëm shumëll tek valë. Zona që kanë kultivu me dekada, do të shumë shikuj valën, është pjesa e Sjarinës që e lidhë është me Karadakun. Sidomos në veçanti Karadaku, zonë ku është të këtësymit ose valzimin është ka qenë ndërkohë i zhvillumë. Shoqërimi ty në kështë që është bërë me anë të Zurles dhe Defit ose Tupanit, po ato nuk gjemë Çifteli. Pjesërisht zona Karadakut gjemë kavajt ose instrumentet frymorë, por Çifteli Sharki janë të vëndshme, bile do të qenë shumë të vëndshme. Një zonë po ashtu shumë interesant është zona e Malësia e Tetovës, që është shumë e lidhë afërsisht një zonë ku e kemi të zhvillu me valet, por nuk e kemi Çiftelinë, nuk e kemi Sharkinë, nuk e kemi lahutën. Janë shumë të vonat, pas vite 50-ta, paraqitja Çiftelisë ose Sharkisë. Dhe kryesisht instrumentist me Çifteli, Sharki, kanë shku nga Kosova në ato zonat në pjesën e Malësisë të Tetovës. Periuda më e vështirë për lahutarë dhe kultivues të tyre ka qenë kryesisht vitet 60-ta, ku numri i tyre ka qenë jashtëzakonisht në jetë, ka qenë dhe në praktikë ka qenë bukur i madh. Dhe zonat karakteristike që kanë pasur një numër të veçantë dhe bukur të madh të lahutarëve janë detyruar ose
Pa tjetër kam këndu kryesisht këngë epike, këngë për muajin Xherxhe Lezalin, Halin, muajin e Halinin, por shpeshherë në mesin aty në këngëve ju kanë këndu edhe herojve të kohës dhe do të thoshë se janë rruajtësit më të mirë, më besnik të folklorit të epozëve tanë. Ndërë për zonën nga unë e vi, dhe që kam pas rast takoj, për fatë kesh kam taku, kam has shumë pak lahutar, ashtë periuda kur me rasin e ndërtimit e kanë qenë 3-4 lahutar, me rasin e ndërtimit e Hekurudhës, se famshme në atë kohë, që dje që është për qëllime kryesisht politike, ndërtimi Hekurudhës, Selanik Shkup, Mitrovic, për shkak të Trepqes, pastaj kemë ndu në Shqipëra, se ke kemë dhurat për mbretit, po i ka qenë qëllime për fitimit të ndryshme, dhe ndërtimi Hekurudhës, pastaj Fushkës së Upej. Në këtë kohë, gjejmë një lahutar, jo i për masave si instrumentist, por si kriju si këngëve të lahutave, i famshmi Dervish Gojuli, i cili ka shkruar shumë këngë epike. Një prej këngëve që ka këndu shumë herë dhe kanë këndu pastaj edhe në Neje dhe Gazmendi, ka qenë kënga Para Zembejtën dhe kur e ndigjon pushtetit atëherë shumë mbretëria, duke nuk këngën Para Zembejtën, A Zembejta, A Zem Galica, A Pon Shirin, Krej Drenica, dhe në treni thonë shumë bukur më vazhdo kështu, por më se këndo A Zemin si patriot, si atëdhetar, si luftetar. Mënyrën se si po e këndojshe mirë. Pak nga friga, pak nga, sepse pushtusi ka qenë shumë i egrë dje sërbet. Mandejnë e këtë kohë gjejmë edhe një lahutar i cili i lindu në Drenic, po jetën dhe punën e ka bo kryesisht në Bjeqë të Rugovës, si Bari Qoban. Jonos Behrami, i cili ka qenë themelus i një tipit e lahutave, une nuk kam pas rast me pa, dhe nuk kem sepse mungojnë fotografit. Ka qenë lahuta me dy koka, ashtu në e përshkrujnë. Ashtë fati keq që nuk e kemi ndonjë dukojnë të lahut me dy koka. Kur thua që e ka vu në mes të qafes, kalu në dy, si ne e thojmë sot, në dy mundësi, në dy tonalitete. Sikur tani që i bajbojnë vitet e funit, që i kemi në malsin e madhe, një blok qiftelia, shkoj ka qiftelin C, D, E, kështu e A, në qitha i kam në blok të lidhme. Për fatë kështash nuk kemi, Jonos Behrami, ndërtu se qiftelia, thash, 27 vite ka qenë bari në Bjeqë të Rugovës. Mandej kemi Sefer Beçukun, ashtë një zonë, rafshi Kosovës në i thonë, Seferi ka qenë rapsot, por ka qenë edhe lahutar. A i sot ka la pasarës, por për fatë të keqë nuk ekzekutojnë më kush në lahut, por në qifteli e sharki. Liman Zari, qifse Zari shte ata që po i thonë, gjithashtu ka qenë një lahutar, ku për herë të parë, në vitet 50-60, i ka këndu këngë për Skënderbegun. Këngë për Skënderbegun e këndonë në revisën e folklorit në Drenas. Në munges të lahutës, thash, këngë të pike, këta këngëtari kanë shoqëru herë me qifteli, herë me sharki, kryesisht me qifteli. Nga zona tjetër, që është zona e Prizrenit, thash është rasirral, nuk kemi në rrëthinën për rrëth lahutar, flitet për Kaboshen, që ka pas disa prej lahutarë dhe kavalist. Ka qenë i njoftu një Regji Liqi, një rapsot i përmasav, thashtë Dervishaqës e pastaj Dema Litarakut e të tjerve. Ky ka këndu dhe shumë herë këngë të piki ka këndu sa me lahut, i ka këndu dhe pa lahut. Rasi pikrisht është me Sef Mleqanin. Sefa vetë nuk ka ditë lujë në instrumente, po e kanë shoqëru djemtë. Kanë këtë epike krahinat, në shumë darësma kemë pasë rast, ta ndëgjojmë se ta shofim,
ka i këndon pa përcjellje. Dhe kur e këndon të këngën e Mujës të Halilit apo tjetërn, a i leviste me gjuj, nga një vend, një vend. Dhe u dufke, mi bo një vend bukur gjon, sukur me pas me valzulikush, sepse a i ka, ka kërku një hapsin shumë atë gjon. Po ka qenë, faktikisht njëri për këngëtarve që ka këndu shumë këngë të njohra, krahina që ne i thojme. Problemet janë, po thash, për vitet 60-te. Në vitet den 70-te, vitet 70-80, Lahuta disi pushon, ose kemi paracitje në zonat caktume, si përmenda maheret, dhe vine shprejë instrumenti qiftelis. Ashtë ajo shprejë e famshme në atë kohë, komitetë dhe në lidhë socialistët të krahinës autonome në atë kohë, qiftelizimi. Dhe mrenda viteve 80-84 kemi pas dikun mbi 120 ansamble folklorike që kanë kultivu muzikën folklorike. Formacionet kanë qenë pej 5 qiftelive deri në 35 qiftelive. Do të thotë, janë periudhat më kritike, më atëherë kur ne kemi pas më së vështirë, më së keq. Yeah.
Historikisht, lahuta, ky instrument është i vjetër sa vetë populli shqiptar. Vaji i burrit është kënga e lahutës. Nuk është, nuk, kjo ka qenë si armë kryesore ndër të populli janë, që është për cilë brez pas brezi. Si dëshmije kemi edhe këngët e krishtnikëve dhe historikun që kolegëve veç e folen ma herët. Prandaj t'ju flas një shembull familjar. Stërgjyshi im, Syltafa i Haklej, në 42-të në ka pas një djalë dëshmor, a sot e kësaj dite nuk i gjinën eshnat kërkon. Prandaj ai vajin e bojke në përmes lahutës. Edhe unë jam rritur si fëmi në ntinguit e lahutës. Ky instrument nuk ka nevoj njerëzve t'ju thojmë ata dojnë, a e simpatizojnë. Vetë pranimi këti instrumenti troket në zemrat e fëmive, moshës me shtatare si dhe të plegjve. Pra ndaj kja jetë fuqi dhe jetë si kur në artin skenik që kemi rastin para 40 vitev në dramën Shtatë Shanjon. Aty prezenca dhe e lahut i ka dhonë fuqi shumë asaj drame të autorit Ndrek Lutë, që sot mbahet e mend sot e kësaj dite dhe ka qenë dhe do të mbetet e pazavendësueshme. Tjetër, kemi që mundëm edhe një insert shkurt mja u përsëri. Birë në ndhej ose mbi dhej, se di nana trupin ku e ke, se ku kalbesh nëna shkret, nuk e di birë ku më ke mbet. Pra në kësaj vatre tu të lotue, për ty birë pa martue, pra në kësa jetë i ke shkove, në në motër i helmove. Mbeti motra gjallë pa vla, e të burri më shku ka, si të jetoj në në shpëkret, si do të mbes pa ty birë në këtë jetë. Ah, dhe li, lokjo, qovë dhe li me relahuten, qove hiqja në në lokës futen, qove me rekangën e trimnis, këndoju burrave të malsis, që si trima në mejdan, edhe në jetën për vatan, janë mbledhe shok të birë me të ndëgjue, janë mbledhe vashat me të kundrue, këndoh dhe li si këndove spari, këndoju trimave të shqiptaris, këndoju burrave të malsis, këndo ty kënga të mos po shoft, dhe një dit i biro për ty u këndoft. Ah, hello, kjo biri nanës! I dalun, janus më shkullaj, dhe që nas po me qmime edhe me mirë njohi edhe me karrierë edhe në trojër shqiptarë, mund të thëmja dhe Shkosovë. Ki diçka me shtu, falemderit, diçka me thonë, beth, po, ma ndryshës e të tjiret. Po, mirë profesorat, falem mirë, studiusi, falem mirë, mirë po unë i kom do gjonat për jetu me vetë. Ko, lahuta është instrument i vjetër, kur s'ka pas qifteli, dasmat i kanë kry me lahut. Edhe i kanë kënu malësorqe. Shumë që u përmenën njën që ka kënu veç për që vetin, ose ka kënu një musafir ose një diçka. A nuk muj me lion pa përmenë edhe një lahutarë. I cili ka kry dasma.
Thotë e kanë thirë ndasëm me kry me lahut dasmen. Ajo është Halil Beka i Isniqit. E jenë shku në komunë të Istogit, atje ka jetu, mirë po, unë e majnë manë mirë, që është ardhë në koncerte me neve, ajo konë interpretu si mija dhe këngëtari mirë. Tënë që është Muzli Coli, i Belles, po në Breleq, edhe ajë unë e di kërë thërshin zja fete në dasma në Deqan, edhe ta kry këtë dasmën me lahuqe. Është Hasan Beqiri, edhe ky i Belles, që në thire, në shkue, me kënue, në për ahengjet ndryshme. Ka edhe tjerë, po mbi në emnet manë, do t'ja japi patonit me emën, me krejt. Po, s'ka problem, do t'ja japi edhe shumë, e di po s'po mbi në tash emnet manë, më s'tu jasë bërë që ose emnin me edhe unë dalash. Por është edhe një këngëtar që ka kënu malësorqe. Shaban Idrizi i Strelcit. Shaban Idrizi, të në herë kanë kënu malësorqe, ka e në shku me marë njusën, i kanë shti katunë me kënu në kere, se në shku me kere të kuale. Edhe këngëtarët ato kanë shti me kënu malësorqe në ferasi. Po dhune si këngëtarë, ma vonë që me qiftelia me, kërë imi shku me kere, me qere të kuale, na kanë shti, kërë imi hi do katunë dhe hajtë në të na i kongë. Këno ishim në kere të kuale, në kërë njëtë për 13 vjeqë atëherë, edhe me kënu duke katunë dhe. Vaj, vaj kongësh. E une që ka e spota, me shtu pak që ju i fat tane, po njëni pa informatën, kështu, ja vepi gjitha. Si në gjdo segment tjetës, dhe primtari të njerëzve, tash të artit këtë rast, ka njerëz që punojnë për vete, lautorën këtë rast, që kanë kënu për vete, kanë kënu edhe për familjet e veta. Kategoria tretë e rëndësishme, që në gjdo rëthiremi që ata ti prezentojmë dhe promovojnë, jonë ata që kanë mojtë, gjallë kulturën e përgjithshme. Nga tim suva tash, se do të thot lautarët, para qiftelis, para sharkis, kanë mojt edhe dasme, që kanë qenë ceremoni i gëzimi për familje tona. Sigurisht që emra tri, do të dalin emra tri tash për shkencën, për studiusit, sepse ata e emra që janë me histori edhe me vite e shekuj. Fëndet shumë. Unë e kisha fillu, edhe unë e kom punu diska, prej ati takimit që kemë pasë me Mustafën, para një muje, diçka që ka logaritë Mustafa me ekipin e vetë, me organizu festivalin gjithë komtarët lautës, këtu në Deqan, edicionin e dytë, unë e jëmë mundu me punu, diçka me bo, edhe unë argotin tim. Në këtë punimin tim, që sot nuk do të ledzoj krejt foqe për foqe, dhe të shkoj shkarazi, Kalimthi, e që titull ka jo, veç që kjo është, jo, do t'a lexoj, që kjo është pjesa kryesore, s'ka dërti i zhvesh e prejnë. Jo, ka me lexu, bukur shpesh, po edhe isha. Po, a titulli i punimit tim që kom bo një veshtrim historik, mbi lautën si instrument, ose si vegel muzikore, është lauta si vegel muzikore tradicionale dikur dhe në ditet e satme. Shënimet që i kam gjetë, shënimet që i kam konsultu, kanë bësh që ta ketë të strukturë kjo punim. Kapitulli por shkon lauta tek shqiptarët gjatë historisë deri në ditet e satme. Kapitulli dytë, ngjarjet kulturore që organizohen në vendin tonë, me qëllim prezantimin dhe promovimin e lautës i vegel tradicionale e jona. Pika e tretë, prezantimi lautës nga institucionet, shumë pak institucione, ma shumë nga profesionistet, kompozitorët, me shka se thëmë këta, kompozitorët bashkohorë, njetën muzikore në vendin tonë, dhe në skenën edhe evropiane, besa dhe botërore.
Dhe katër si përfundim, unë e kam si obligim, si mesaj, që do dhvijin të ardhmen, obligimet që dalin të ardhmen nga institucionet përgjese kulturore për ujtën dhe promovimin e lahutës i vegjel populore dhe tradicionale. Këto a them nga institucionet zyrtare, Ministria Kulturës, nga institucionet profesionale, nga institutet e ndryshme, e tutje. Lahuta tek shqiptarët u tha dhe nga parafolësit e mi, gjatë historisë, dhe në ditet e sot me ishte prezente vazhdimisht. Unë e përmend Aleksandr Stipçeviqi në veprën Ilirët, ai përforcon autoktoninë e lahutës iliro-shqiptare kur shkruan. Të kënduarit e këngëve epike me lahut, aq karakteristik për popujt e sotëm të Ballkanit, për Ilirinë e dikurshme. Ka gjithashtu rënjet e veta të thella në të kënduarit e rapsodëve ilir për veprat heroike të të parëve. Kështu e thot Aleksandr Stipçeviqi, ilirolog i njohur. Po ashtu Pjetër Bogdani në Qetën e Profetëve përmend edhe këy këngët me lahut. Gjatë punës e kom pa të arsyshme në një shkrim që e kom gjetë, thot Peter Burke për lahutarin. Ai thekson të se interpretusi, tradicional pro lahutari nuk ishte ekzekutues as kompozitar. Kuptimin e sotëm të këtyre termave. Ai prodhon të variacionet e ti, por brenda një kornize tradicionale. Duke u nisur nga kriteri autorsis, lahutarët shqiptar ndahen. Lahutar interpretus, lahutar krijus, lahutar kreshnik dhe lahutarët shëtites. Se cili nga këto kategori i ka të dhenat ose karakteristikat e veta. Për interpretus, thot kështu, e ka marrë një shembull nga vargjet e Markoles i Kolnikës në Theth, i Malcizmë i Shkodres, ku thot në vargjet e ti, në këngën e ti, na tje breshok nuk jem konë, por njështu neve na kanë thonë, goj pas gojët poret na e kanë lanë. Këtu të regonë se lauta është bajt, brez pas brezi është transmitu dhe është promovu nga shekujt e lash dhe në ditet e sotme. Ata krijus i kanë thot tri role. Të më thonë, roli par del lautar, instrumentist, interpretus dhe krijus. Ramadan Sokoli e thot këtë definicionës e përkufizim. Ku një ndërkrijimit originali mu ka duk shumë interesant një lautar se ferë Be Krasniqi nga Juniku, që thot e ka kongën e vetë originale, që ky po del të kategoria lautarve krijus, që thot muja e my djallin e vetë tu jesh të rëngu prej mallit. Se ferë Krasniqi nga Juniku. Lautarët kreshnik kanë qenë prezent pëthujsin gjitha trevat shqiptare ku është këndu kënga e posi kreshnikve. Dhe lautarë shëtitës nomad nga një vend tjetrin që i përmend ata kanë Leviz, ku një studiusi huaj Alois Shau thot se lautarin nga Mitrovica prap me emër Zeqir Beqiri kur levishtin nga një vend tjetër lautën e mbante të mbështjellur. Dhe gjithmonë me vete. Kemi edhe shembuj edhe më afër këtu tek ne. Është edhe një karakteristikë që përveç lautarëve, burra, neve kemi pas edhe lautare, femra, ngro. U i kom gjithë 2-3 emra, prenda e frokut nga Puka, Sabile Fetohu nga Prishtina, dhe ditët e sot më është një lautor lumturie, nona i nga Shqipëria. Do ta marë. Po ashtu, edhe atë e shënoj, banë. Po. E kam një shembul që lauta thot po shduket edhe po humbë. Treve në rrugoves dikur, vitet e shekullit 20 sigurisht, i kishte mbi 60 interpretus profesionist. Këto a thot Gjumër Neziri, studiusi. Edhe sot, a mu i gjejmë 4 ose 5 lautarë të tilë. Njëjt edhe në Deçan, si rrëth komun me rrëthin, janë përmend shumë lautar, bilen botimin e funit të autorit studiusit Faton Mehmetaj, e nuk e dija i kemi 3-4 lautar në Deçan. Në një shkrim tjetër gjej që
lautarët për zhduken, këj fol nivellit komtar, thot vetëm 20 mjeshtrat mbetura në trojët shqiptare. Trojët shqiptare përfshin brej ulqinit, e deri atje të qamëria, nëse së themi qamëri, themi tek qamet. Që jo, leviza jo në krajinat ndryshme nuk ka pas prezentim. Kur jam të kapitulli 2, ngjarjet kulturore që organizohen në vendin tonë me qëllim prezentimin dhe promovimin e lautës si vegël tradicionale. Kur themi se lauta është e jona, në atë vërtetojmë vetëm aktivitetet të tila. Që unë i kom do, festivalet e lautës, një festival në Prishtinë, dhe ky festival jonë në Glogjanqe 2 vitën e deçan. Që une, pjesëmarrësit, edhe nga edicioni i parë dhe në edicionin e dytë e kom bënë analizë, lënë për të dëshiruar mosha atyre. Një djalë 3 e kemi, pjesa tjetër janë mosh mesatare, që hynë edhe Mustafa dhe Januzi dhe Nazmiu, e pjesa tjetër po shkon tek mosha e shtyre plegjve. Është një filiz i vogël që mund të gjejmë të kurset që e kompojnë një iniciativë dikun më largë, që se dia jeton, ambjeton, afrimon, edhe iniciativa e Mustafës që është në oje që dërvishoqa me fëmijët e vegjël që janë prezente edhe këto. Unëroj që Mustafa mi vazhdu këtë nisë, po një kësishti duhet edhe për krahje. Përveç festivaleve që i dedikohen pikrish lautës, instrumenti vjetër, ne kemi prezentimi i lautarve në festivalet tjera të folklorit burimor. Edhe në Deçan, edhe në Skenderaj, edhe në Drenas, edhe në Klin, edhe në Gjirokastër, lautarët i kom pa shpesh që shkojnë prezentohen me pikat e tyre originale. Prezentim tjetër po bëhet e thadhe profesori Gresnik Maherët, po bëhet edhe në përskena tjera muzikore, edhe me vepra klasike, edhe me vepra bashkohore e tjera atjera. Nuk do t'i përmendit, me radhë, po prezentimi i veprës se profesorit Kreshnik Alishkaj në Vatikan, ka pas një jehon që thuhet e gjej të shënuar me miliona njerëz dhe kanë vërcjell, edhe drejt për drejt, po edhe tutje deri në ditët e sotme. Është edhe një ngjarje tjetër që mund të them, lauta po kombinohet me vegla tjera muzikore. Po ashtu, dalë tek pika e tretë, prezentimi lautës në institucionin ndërkombëtare, nga kompozitorët tonë, nga grupet artistike. Rol Transition, gjatë historisë tek ne në Kosovë, unë e kam gjetë ansamblin folklorik autokton Rrgova që ku ka shku në për festivalën, në për koncerte, në për shfaqje të ndryshme, që unë i kam këtu edhe në Angli, edhe në Kroaci, edhe në Orë, në Macedoni, edhe në Bulgari, edhe në vene tjera, edhe në Itali. Ata kanë prezentu ndër pika tjera originale, autoktone, kanë prezentu edhe lautën gjithëherë. E përmenem veprën e profesorit Kreshnik Alishkaj, që është kompozitori i parë, këtë e gjeju në të shënuar, nga njerës kompetent, të artit, kulturës edhe të gazetaris, që ka përdor lautën muziken klasike, interpretimi simfonis nga orkestra kombëtare e Kosovës, është prezentuar në ceremoninë e shëndetimit të nënës Terezë në Vatikan në kishën e Shën Pietrit vitin 2016. E thash foqe që është përcjell nga shumë, nga audiencë e madhe. Edhe në vitin 2022, nga Kosova në Gjermani, ka përformu kori si prantum, ku një ndër pika tjera, e pas ka pas edhe një prezentim me laut, një lautist, një instrumentist Anton Civlaku. Ngjarje tjera kulturore i kemi edhe dy që une i kam gjetë që një me gjithëherë, dy po flas konferenca shkencore, takime shkencore, që është njëra në vitin 2018 Kosova për Sanxhakun, që fletë për atë trev që ka qenë shumë e pasur me laut dhe me lautarë, dhe në Venecia të Italisë që ka ndodhë këtë vjeshtë, që ambasada e Kosovës ka organizu një simpozium, lauta e posit shqiptar ku ka qenë Ise Lezi si lautar, e Janus Moshkolaj që është tu prezent, nuk ka pas mundësi me shku në atë, ka qenë iftuar, por nuk ka qenë prezent atje.
Len përshtypje dikush e përmendi ekspozitën ose muzeun. Muzeu Kombëtar në Shqipëri, përndert 100 vjetorit, pavarësisht së shtetit ton, ka organizu një ekspozit ku e ka pas synim për cilë mesajin e respektimit të vlera unike. Dhe 30 lahuta janë ekspozu në ambientet e muzeut ton Kombëtar. Në më dhonë vitin 2012. E vogël po, një rast e kam gjetë në festivalin Hasi Jehën, në gjonaj të Hasit, ndërshmimet tjera e kanë pas çmimi i lahutës. Edhe kë një përpjekje vogël me promovu lahutën. Dhe si përfundim, këto aktivitete edhe kë i sot çmi i festivalit tonë, nduket vogla, por që une mendoj që nuk janë vetëm simbolike, por në vetë vete ka një mesaj fuqishëm. Populli thot, më mirë pak se heq. Edhe si përfundim, une i kisha dhënë mesajin tim, që të gjitha këto që i tham, edhe nga parafolësit e mi, edhe nga unë, del se institucionet e kulturës, institucionet zyrtare, nëse nuk marrin masa serioze dhe të shpejta, lauta dal nga dal mund të edhe të zhduket. Duke punuar shumë këto drejtime, unë kam mendu që disa nga aktivitetet ose ngjarjet që duhet të organizohen, mendoj, të investojnë për ujtë dhe provimin e lautës i vegjel shekullore të shqiptarët. Ben përpjekje për regjistrimin e saj në UNESCO, edhe si vegjel tradicionale e shqiptarëve. E than edhe parafolësit e mi në format të ndryshme, lauta nuk është vetëm e shqiptarëve, po është edhe e shqiptarëve. Ministria Kulturës të përkra ngjarjet e tillëra, edhe të tilla dhe të tjera muzikore si festivalin e sotëm. Të përkra lautarët që të promovojnë këngën dhe lautën si vlerë kombëtare. Të përkra mjeshtrit e punimit të lahutës, zejen tradicionale të përpunimit drurit, me programet të ndryshme, projekte të ndryshme, edhe trajnimi, edhe zhvillimi, edhe promovimi. Përkrahet iniciativa për hapjen e kurseve, shkollave në thojza, për mësimin e lahutës. Të përkrahen studiusit profesionist rreth prezentimit sa më të mirë të historikut dhe prezencës e lahutës ndër shekujt tek ne. Që lahuta të zëj vendin e vetë në skenën aktuale muzikore që për momentin është shumë e zbet. Nuk arroj të them se ka studius të mëdhaj, si Ramadan Sokoli, si Zymer Neziri, si Rëgjep Munishi, e të tjerë që në këtë rast e kemë dhe më të rëmë këtu prezent, Krishni Kalishkaj, që mundohen formën e tyne, në mënyrën e tyne ta prezentojnë lahutën si instrument tradicional dhe ta vërtetojnë ato që ishte, është dhe do tjetë e jona përgjithar. Kjo është ai punimi që une e kam fokusu vetë vetën kështu në këtë drejtim, dhe më thonë dikur dhe sot, po edhe në të ardhmen obligimet tona që duhet të dalin. Falënderit që organizatori, edhe në fund kam i thonë dy fjalë, unë e kam shkruar emrin e Islam Aziut, që është profesor magjister me letërsi, po edhe Xhelalit që është profesor. Ju mundi Milon ka merë me na ndihmë ose vet edhe mua afru, e mi thonë ka dy tri fjalë edhe ju për edhe për ngjarjen e sot me që kemi këtu që tri ditë bashkë, po edhe për lautën si instrument edhe për traditën tonë. Dy tri fjalë unë kisha mendu me i thonë që jenë kompetent, nuk jenë kamerman, ose veç gazetar të thjeshtë. Por asë gjithash, edhe për faktin, unë edhe vitin e kaluar, e kom për cilë, në mund këtë aktivitet me knajsin më të modhe, dhe jo vetëm, edhe për arsyen që, dhe më thonë, kove të fundit, polemizimet e shumëta që kanë qenë këtë kuptim, mendoj që, dhe më thonë, këto i bojnë nderë, edhe para si gjithashtu janë edhe detyrim, obligimi juni edhe shoqëror, po mbi gjitha edhe institucional. Kështu që vërtet
unë ndjehem mirë në këto organizime, e cilat dëshmojnë vërtet ato vlerat më pikante të shqiptarëve, të cilat fatmirësisht ndonëse në mënyrë pak a shumë zbehur janë ruajtur dhe përcjell me fanatizëm themi ashtu deri në ditët tona. Uroj që domthon këto nisma të kenë jetë gjatësinë e merituar, në mënyrë që vërtet edhe ne pasardhësve tonë të lajmë ato që të parë tonë kanë lënë e në rastin konkret siç është lahuta. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Pra, ju kisha përgëzu, edhe jam shumë krenar që si komune, po ju një dhe gjithë Kosovës, që kemi njerëz kompetencë të kësaj fushë, e japin mendimin e vetë me kompetenca. Ju kisha falimendru të gjithëve, kush ka mujtë me marë pjesë dhe kush s'ka mujtë. Në fillim me kisha kërku një falje të letë që ka shumë më shumë njerëz tjerë që një, po mundësi tonë e në konto që shtu, shpallja ka qenë publike, kush ka qenë interesum për më ardhë, kam mundut edhe tashmën e bashkangjit. Shpresoj edhe mendoj që këtë festival dhe të vazhdojmë edhe ma tutje. Ju kisha përgëzu për këto punime shkencore, se i patëm gjitha profilet, patëm studius, patëm në fushën e muzikës, kompozimit, me kompetenca që ne folen. Pra edhe njëherë mesazhin është kështu. Unë me ta mundësit e mija, bëj sa të muma, po pam një mushës njëja nuk muma me bo kur gjuhis. Jëm t'ju përpjek me një grupë të rishë, jëm t'ju punu me ta, ne apatën fillu këtë iniciativë që tu si deqan, edhe po m'jep që shme thonë shpresë që mundën tjetrin me organizu dhe ma mirë, se kur njëherë nuk është mirë ta mënë, ka pëngesa, shpresoj se edhe institucionet të mëse shkalu kryetarin i komunës Bashkim Ramosën, se gjithmonë ne mojmë festivali dhe matë mëja, e kem e shkendezër mishke të zënë që unë vetë në gjistën tim i konë pas minimi 200 artistë, 3 netë që marrin pjesë. Kryetari, pa në shkalu edhe kryetarët e ma parshëm, ne kanë imu, ne kanë përkra. Kryetari jynë, sa ka mundësi, sa e lejojnë mundësit, gjithmonë e kemi pra nesh. Detyre janëja është që mos më pritu, më punu sa të mundëm. Ta shunë janë uzi dhe kolege, se janë uzi mundët më prek, po pak kemi gati nga shkallën e Plesnis, i shalla po vinë breza tjerë që i zavendësojnë, edhe kisha pas mjetet e informimit mi falimendru shumë, Islam Azimën, Gjelaliteten, se gjithmonë Islam në ki për cilë me gjithë Gjelalin, edhe isha Allah mirë të akohëm festivalin në arshëm. Faleminderit.